Por e majka një fëmijë me atë grua. Çka do të thotë? Ka gjithmonë një hapësirë që individ të tillë, si ky 33 vjeçar, të gjejnë për të arritur, po themi, pren viktimën e radhës. Tani, ka pasur, s'ka pasur ai marrëdhënie të tjera, ka pasur ai tendenca që të jetë pedofile, të gjitha me radhë, këtë duke qenë se kemi shumë pak të dhëna, nuk mund ta themi. Por ama dim të themi që sot, shumë e më shumë, po thuaj se çdo ditë, po na vinë denoncime të tilla, që janë do njërë dashakejse, dhe këtë mund se më hojmë, por ama familje, kanë dhe brënda të vërteta. Brënda familje këtë denoncime? Jo, po ne denoncime brënda familjes kemi parë edhe për ngacime seksuale, kemi parë edhe për abuzim seksual, kemi parë edhe për prostituim të vetë fëmijëve nga njëri prind, apo njërka në rastet të tjera. Që kështu, ajo që është shumë shqetësuese është fakti që familja shqiptare realisht po përjeton një krizë që mua më vjen keq ta them, por emigrantët që janë në Greqi, nuk e di se për cilat arsye, sepse jo gjithmonë arsyet e problematikave familjare janë ekonomike, jo gjithmonë njerëzit po themi, pa dashur ti gjykojmë apo para gjykojmë, jo njerëzit detyrimisht që s'kan ekonomi, po themi janë ata që kanë problematika, sepse unë kam parë familje që janë realisht të varfëra, por ama kanë respekt për njëri tjetërin dhe kanë dashuri. Më ndodhë kohët e fundit, jo kohët e fundit, po prej disa vitesh tashmë, që familja shqiptare që jeton në Greqi rezulton që të ketë shumë probleme. Dhe shpeshherë ato që në Shqipërinë për të ardhur dhe për të denoncuar dhunën në familje, për të bërë zgjidhjet e martesës, për të marrë urdhrin e mbrojtjes që në Shqipëri, kjo për faktin sepse në shtetin grek ndonjëherë jo se paragjykohet, nuk dua ta them se nuk jetoj aty, por e kam dëgjuar edhe fjalën që të paragjykohet atje, të mos merren seriozisht se hajt familje shqiptare, ashtu sikurse edhe për faktin që ato qëndrojnë atje shumica pa letra, qëndrojnë në Përishë, pra ti thua që ke ndjerë disa raste, ke ndjerë disa raste kur vinë shqiptarët për të denoncuar dhunën e familje nga Greqia për të denoncuar dhunën familje në Shqipëri. Të ndjenë më të sigurt këtu. Po, sepse zonjat apo vajzat mund të jenë më të sigurt këtu, sepse kanë familjen. Ndoshta dhe për njohje të gjuhës dhe din ta shpjegojnë më mirë problematikën se si i ka ndodhur. Për faktin se kush kanë qenë personat që i kanë lidhur në këtë martesë dhe ndoshta duhet të jenë ata prezent për të dëshmuar këtë gjë. Prandaj them,